Ujeni šok, Mirë se erdhët në Gamecast TV, unë me Metsi, sot kena lujt Battlefield 4, shumë kohën loje interesante, kena lujt online, po e kena pas një problem se këto që e nxiroj veten, që e qesë në qosh aty, ku luj, e nxiroj me kamerë, a më nuk e kom kontrolu kamerën, baterin, qështu që mu kanë dalë me një herë, kështu që nuk mundeni me në pa në qosh aty dheri së luj une, a më zoni, nxirohet me, me njëjtin program që nxirohet fotografia. Kështu më mërë menja se kom ju pëlqy, mos haroni me bo share, mos haroni me bo like, mos haroni me komentu. Shioni videon! O, ku jeni shok, mirë se erdhët në Gamecast TV, sot vina të lujt, Battlefield 4, online, jena për momentin qytetin Shanghai me helikopter, nuk jam të igra une, du të me zapu baza, une du mu gjuj që ta shpi helikopterit që tu posht nëse në ec më rëmash që ashtu ta shishala s'na masakron që ki ajo takve pe marim helikopterin pasi se edhe pjanisim punë. Jo, shkoj. Basjes e lankum helikopterin. Na e marim. Po shkojmë poshtë, këshim që ka bot. Shkojmë këshim që ka bot të poshtë. A ka farë armiki. Por pak kem tu shku shok për ufla. O shumë zër me gra helikopter. Një e kena hek. Dy pas kem hek. Qyri më ka që të dika në i viktim, po që po shkoj, kom qef me pëllëturu tash nga dere dhe far viktime këtuna. E presim dul nga një. Na marë bazë. A, helikopteri tjetër. Qëmë porta së ka që vera e që helikopteri. Se kapi. Janë gjemë do pluma, am, aha, që ku të ka ka. Helikopterin. Po, na i kthejmë këtina, sa i mendojnë që se kena po. Hajtë tung, tung, shko për ufla. Edhe një tjetër keq aty. Po, qëre një banesën të urzu. Në urzu banesa. Apa, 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 apa. Shkojmë kthejmë të aji, ku keq aji. Shri tu kësy tu ik. Ku po do një pash zote, veq i shala se ojmë far zole. Se bol miri në të vit. Shkoj. Që ten ka po na gjun. Nuk do në më marë fart, opa. A të një një kush. Kush po na një një plumat, dhim kush. A, dhe shkojmë të shkojmë që a ka botë, këtu a ka farë armiki.
armi ki po shien. Armi ki po shien, sa po une atrilizua. A kushtoj qaj. Pushe ma shpejt. Po skotet, gjesi kishe e kem vra nase. Ja kem ejk ma shumë se në kusin e rizu. Objective Bravo neutralized. Ale dalim pak qizu. Qa ashtu. Kam shkoj e riko. Oh! Su duft me dalë ej. 8-0 kem shok. 8-0. Na mure në helikopterin. E ungull. Ungull, ungull. Zona me lona me mora helikopter. Zona me mora... Zolën... Anti-air. Që? Tash nëse e shojmë. Oh! Ade tungë. A peshojmë dika helikopterina, po. Që dy pas kanë marrë. Ade. Që ashtë, ja hinem një, opa. Ama që të helikopter, që ashtë. Ale tash ta njekim tjetëri. Këta po ikin, këta s'ko kan... Ade, ade. Iha, iha, qa i bone... Kohre, kohre! Kohre! Pse t'i kushket banesi tu? Ja, shkojnë poshtë. Tenka, tenka, shkoj edhe një apunot. Pojmë kërdiqë zona, se full plun. Arë që im ka janë mo armi. Ku jeni? O, ngullim! Pelojmë helikopterin se kem të shku. Deshta me që bombe. Deshta me që bombe. Oh, ku ku tenken e kem ofër. Shusa jena. Jena 10-1, matë mirë, server jena. Po... Veq nga duhet. Me nga dole dhe dikush. Ah, qa nga ka he, keqa je. Ah, e pas ka kësi armët madhe, për lërgësi. Unë e kom të vogël për ofërëm, po s'ka dërë t'i shala në delë farë helikopterë, se farë tenke him, aty i bojmë pa kërdi. S'kena kur zhjove që pëmarim zolen RPG-n. Oshtë e mirë, kom qef shumë i luftu me ta se më knaqë kër i qojnë hava. Ate ku jeni. E klapin e ikon. Ikim piktujt shok se ku kanë shumë. Opa! Ik. A se kopi zola e! Pa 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 pa. A dobra fare helikopteri a diçka të knaqem pa. Tashë kena marë armën pak më të madhe për është e mirë për lërgësi. Kena edhe kësi granate që i gjithë.
këtu e në mbas të në etash. Dufta me lëshu që atë plumë se t'ashtu i dalë në hardë. Njonin... O! Aaaa... Qështu kur t'ju hishë në bazë? Skitër, një mletë treje në shu. Ate bre fali helikopteri bre. Që bazën onë në kanë marë. Shova s'ka farmin e rrugës. Na qënë në hava, na qënë. Kërte, a, helikopteri. Kuku qa bëne me... Kuku qa kem po... Që edhe tjetëri? Aaaa! Ku dole aty brej, kem të e marrë edhe tjetërin. Pa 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 pa. Shumë mirë këna që helikopterin. Që këtu jënë... Oh! Enemy tank has been spotted west of your base. Që janë gjeva tonë ato... Tonë ato pjumë janë gjeva. Atë të mbushëm energji pak. Gjojmë një bombe. Që ku iki? Që sa vetë, ej. Kem të e mytë edhe këta, ej. Ej, se miro. Helikopterin! Qashtu. Shkojmë pak në për qytetë. Tu bo. Ta është nëse nga delë dikush për para. Oshtë mirë. Po shkojmë tu ka oprisha e banesa se ma shumë t'i lufta bohë që ty. Një banes tu ja. Ta shi rëshoj me helikopterin posht. Jena 15-6. Matë mirin server. Matë mirin server. Deshta me thonë. Qka ka bot, mëre? Paketashin e nënës. Qa dolla pi helikopterit bashkë më të knash. Kraj. Aj, aj, aj. Këtu jënë shumë shok. Këtu e na bazën e ty në vesare për vrajnë dhe i sësë jo marim bazën e ta mundën më rizhjalu. Eh, që ma mërë qaj. Tash mundët me tash gjithë kusha dhe bimasi qëtu. Oh, ka bot që e luftë. Oh, ka bot që e luftë. Qëri, qëri. Qëri, qëri, rënë, rënë, mëri. Shkojmë, shkojmë, shkojmë. E morëm bazën.
Qështu që shok, më merë mendja se ju ka pëlqy, bëni share, bëni like, komentoni edhe shihim klipin e ardhshëm.